Lideri i opozitës Lulzim Basha ka dëgjuar shqetësimet e banorëve të Durrësit në lidhje me procesin e vlerësimit të shtëpive. Basha ka shkuar te kompleksi prej 12 katësh në qytetin Bregdetar, për të cilin sipas banorëve ende nuk ka një vlerësim përfundimtar, nëse duhet shembur apo jo. Ajo që po kërkojmë ne është rritet numri i vlerësuesve. Ka 10 inxhinier, nëse ka edhe 500 apo 600 tjerë që ofrohen për këtë dhe i kanë kualifikimet, do të thotë që vlerësimet bëhen më shpejt. Problemi kryesor që shohim është duke mos pas vlerësime, njerëzit dihen pa sigurt, të paqetë. Se njeriu, edhe po që lajm i keq, është lajm i keq që ndan mendjen. Nuk ndërtohet. Basha ka theksuar se procesi duhet u dhiqet nga shteti dhe e vetmja gjë që ka ndorë opozita është sensibilizimi për situatën ku ndodhen qytetarët. I bën katë tret atje në fund, ku ka pas gjushi në zyrë. Edhe në si më të rësa fare, më tha mua. A i është kryetari i ri. Van Gjushi Junior, Julian Barfi. Ky i ka thënë zdu me ditë për ty? Po, më tha, mu më tha, zdu me ditë, tha, i këpu qefë që e dhe gjurë. Për gjatë këtyre ditëve, lideri i opozitës Basha ka shkuar në zonat vëndryshme të pregura nga tërmeti duke bërë apel për ndihma e për një proces sa më të shpejt të vlerësimit të shtëpive, e duke këmgullur të këplanime tre pika i opozitës.